en kısa sürede karşılık. Grushti i shtetit u organizua nga një grup i vogël. Ky grup, këta njerëz, tashmë janë në duart e drejtësisë dhe do të përgjigjen. Incidenti tregoi një bashkim të popullit ton që parandaloi rënien e shtetit. Askush nuk do të mund të kryej sulme të tilla. Grupi përdori tanke, armë, gjithçka kundra qeverisë. Kombi ynë do të harrojë këtë tentativë për grushteti. Njerëzit treguan dashuri për vendin. Ju falenderoj për këtë përgjigje. Situata është nën kontroll, jeta e qytetarëve është kthyer në normalitet. Ky ishte festivali i demokracisë. Askush nuk mund të luajë me stabilitetin e Turqisë. 10.000 tonu aşkın